Merë për masa gjithmonë më dramatike tragedia që ka goditur Libin pas përmbytjeve katastrofike të shkaktuara nga stuhia Daniel. Zyrtarët lokal paralajmërojnë se rreth 20.000 persona mund të kenë humbur jetën në qytetin e Dernas, ku dy diga shpërthyen duke lëshuar një tsunami uji, teksa banorët ishin në gjumë. Familje të tëra u rrëmbyen nga rryma dhe lagje u zhduken nga faqja e dheut. Banorët në qytetin e shkatëruar po kërkojnë dëshpërimisht të afërmit të zhdukur, ndërsa ekipet e shpëtimit dhe stafi mjekësor bëjnë thirrje për më shumë çese për mbulimin e trupave të panumërt. O Zot, ki mëshirë për shpirtrat e tyre. Kjo është një katastrofë nga Zoti dhe nuk mund ta kundërshtojmë. Por bilanci i viktimave është masiv. Mira vetë rezultojnë të zhdukur dhe gjithçka që ka mbetur nga qyteti i Dernës janë rënojat e godinave të shembura dhe trupat e zbuluar në rrugë që rrisin rrezikun e sëmundjeve. Dëshmitarët rrëfejnë se zhurma nga shpërthimi i digave ngjante me atë të një sulmi ajror ose të shtëna me artileri të rëndë. Kryqi i kuq turk e krahasoi situatën në Derna me atë të një tërmeti. Kam parë shumë katastrofa, përfshirë përmbytje, zjarre dhe tërmete, por kjo këtu është totalisht e ndryshme, deklaroi një prej pjesëtarëve të stafit për BBC, teksa autoritetet bëjnë thirrje për më shumë ndihmë ndërkombëtare. Ndarja e pushtetit mes dy fraksioneve rivale në Libi, njëri në lindje dhe tjetri në Tripoli, po e pengojnë operacionin e kërkim shpëtimit.